Meri falimderi për kohën fillimisht. Falimderi të avi uve. Indiruan fakt si është qasja, si është situata në komunën e Novobërdës pas zhvillimeve në veri ku lista sërbe, thuaj se me ndikimin e saj edhe tërhoqi rhoqe një piesë të kryetarve të komunave veriore të vendi. Gjithashtu prau u pa që kë ishte edhe një reakcion zingjirë pas e reflektojnë në polici gjithësore tjerë. Po bjë thonë drejten, skenat të cilat i pa po, ma tje që ndodhen, natyrisht që ishin shqesu jo vetëm për neve si komunitet shqiptar, por ishin shqesu se dhe për komunitetin sërbë. Uh, mi u thonë drejtën, ne dje fillun punë në mëngjes pas atyre në që ndodhen atje, dhe mund të them ljerisht që gjithë shka ishte normali. Edhe kryetari ishte në vendin e punës, edhe të gjithë punëtorët që punojnë në administratë, dhe mund të them ljerisht që gjithë ishte normali. Natërishë duke bisedu me kolegë sërbë, ishte shqesu edhe për ta, por kozdrej që gjithë shkat ka qenë normali. Në kryetar, pra kryetari i kësa komune, pra e në vëbërdës, është Sasha Milosevic, që vijen nga lista sërbe, apo jo? Dhe cilë është komunikimi me komunikimet, pra ka pasur presion edhe ndaj kryetarët në vëbërdës, që i njëti të vepronë të si që kanë vepruar e i në viri? Po, naturisht me që vjen nga lista sërbe, ata sa her ka zhvillimet të tila, vizitojnë Beogradi, që ku e kemi palë për mes të informimit, dhe konsultuajnë, naturisht me ta, por sigurisht që ka pas presionet nda i tyre, por jo të theksuar ashtet që ka ndohet atje për të tërhesh nga pozitat e tyre dhe kjo nuk ka ndohet, dhe të tata janë në vendin e tyre të punës, si që thash, kretari ka artë hanën në vendin e ty të punës dhe gjithë kërë ka qenë normali. Në kretar duhet që bësë pak për qydetarët, pra qydetarët shumit sërbe në komunën e Novobërdës, cila është qasja tyre, a ka të tilë që përdorin tabelat ilegale, cila është edhe sjela institucioneve tjera, qofë policisë në raport me ta, a ka pasur ndoshtë edhe shqiptim të qortimeve si që ndodhin në veri, cila është krytë situata në raport me sërbet? Po e para, ne për njështë të vite, pas vitit 99, kemi punu shumë si qeveri lokale për të integru qëtëtarë ta nga komuniteti sërbë. Pra, shemull të mirë kemi dhonë vazhdimisht ne si institucion komunal, ku kemi punu atë, dhe